Në kuadër të turit të tij të takimeve për fushatën për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike, Sali Berisha u ndal në qytetin e Lezhës. Ish-kryeministri komentoi rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë, të cilën voton kundër të qeverisë Rama e quajti të qëllimshme duke shkelmuar interesin ton kombëtar. Para 3 ditë u votua u hodh poshtë rezoluta për gjenocidin në Bosnjë. A mund të imagjinohet që një parlament i një vendit lirë të mund të marrë një vendim të tillë? Po është detyrim ndërkombëtar. Denimi genocidit është detyrim në ligje ndërkombëtare. Atë rezolut që rëzoj Edi Rama në parlament e ka votuar parlamenti Europian, e ka votuar Kongresi i Shteteve të Bashkura, e ka votuar parlamenti Malit të Zi një vit më parë. Pse po e them këte? Po e them këte se interesi ju në kombëtar po shkelmohet. Dhe do shkelmohet derisa ne të binim çdo shqiptar se duhet t'i dalim Zot. Gjithçka është një përpjekje për të shpërbërë qenjen tonë. Unë ju garantoj ju, është e qëllimshëm të lësh qytetarët e tu të zhyten në mënyrë të frikshme në varfëri, po sigurisht ti punon për shpërbërjen e tyre. Ti ulen atyre dy alternativë, vetëm një alternativë. Dy alternativë, më falni. Ose ikni nga ky vend. Dhe po ikin, më shumë se çdo kom tjetër. Ose topituni në varfëri dhe mjerim. Betejën e nisur e cilëson për rikthimin e votës e lirë. Betejë jonë është për votën, sepse votën e kanë për zënë. Po votën është zemër e lirisë, është zemër e kujsaj. Shoqit nuk bëhen kur pa votën e lirë. Nga Shkodra, Berisha tha se vendi dhe opozita u kërcënuan nga mafia më rrezikshme e globit, ajo e George Soros. Në goditjen kundër Partisë Demokratike dhe opozitës vërtet shqiptare, u mobilizua edhe mafia George Sorosit. Ju themun ju, mafia politike më rrezikshme planetit. Pavarësisht nga të gjitha këto presione, pavarësisht nga të gjitha këto kërcënime, nga të gjitha këto shantazhe, këtu në Shkodër vazhduan traditën e vetë demokratike, qëndruan besnik idealeve të veta dhe votuan midis Partisë Vërtet Demokratike, Opozitës Vërtet, Partisë Socialiste dhe Pseudo-Opozitës, votuan kandidatin e saj, sot kryetarin e bashkisë, Bardh Spahia.